duhet ta integrojmë gruan dhe vajzën shqiptare në shoqërinë europiane. Punësimi, mbështetja e grave të biznesit dhe fuqizimi i tyre në vendimarrje do të jenë kryefjala e punës tonë. Do të shojmë se sa largë përgjegjshmërisë dhe mëshurisë së vajzës, të gruas, të nënës, është politika shqiptare, e mbushur me akuza të padëgjuara, me akuza që nuk kursejnë as gratë, as vajzat, edhe as nënat. Se duhet një përpjekje më e madhe për ta emancipuar këtë politikë, dhe kjo përpjekje më e madhe absolutisht kërkon një rol shumë të vetëdijshëm tuaj të gjitha vajzave dhe gjitha grave, sepse politika nuk mund tjetë pron e burave, dhe unë besoj se përmes këtyre politikave ne do të arrim të sigurojmë një fuqizim ekonomik dhe i pavarësi sa më konkrete të vajzave dhe të grave në të ardhmen. Pa pavarësi ekonomike nuk ka barazi gjinore. Dhe kjo realizohet në rast parë të mes politikave që e rrisin punësim. Ndaj lësi është vendosur për të ecur më shpejt, në rrugën e progresit, në rrugën e integrimit, ndaj unë apeloj edhe sot nga Shkodra, që të miratohen tre aktet që presin në parlament, që Shqipëria ta marë statusin e vendit kandidat për para zgjedhjeve të qeshorit,